الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد Allah në falenderojmë edhe vetëm prej tij ndihmë, falje, udhëzim kërkojmë. Përshëndetje, salavat, dua gjithherë i adhurojmë të dashurit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij, si dhe mbi të gjithë ata të cilët e kanë pasur dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e Kiametit. Besimtarë të nderuar, vazhdojna me temën tonë që ishmi duke fol edhe ligjëratën e kaluar për sinqeritetin. Sa i përket pikës së parë që sot e ka kjo temë, çfarë don të thotë niyeti? Se shpesh na e përdormi termin me pas niyetin e mirë, me pas qëllimin e mirë. Çfarë kuptimi ka niyeti? Niyeti don të thotë qëllim për diçka me vendosmëri duke e bë atë vepër. Apo qish thot një dietar, niyeti qëllimi thot është vetë sinqeriteti. Pra niyet dën të thot që ti të jesh i sinqert në vepër. Çfarë gjurmë apo ndikimi ka niyeti qëllimi në veprat tona? Veprat tona, dietarët kur kanë folë për veprat, i kanë ndarë në 3 grupe. Grupi i parë i veprave janë gjunohet, janë mëkatet. Niyeti i mirë, qëllimi i mirë, nuk ka vlerë të ato vepra që janë mëkate, që janë gjunohe. Shembull, me kuptue ma qartë. Nëse dikush me niyet të mirë, me qëllim të mirë, jep sadaka, jep lëmosh, mirë për sadaka në lëmoshën që e jep, ajo pasuri është e fitume me haram. Allah Azza wa Jall këta nuk e pranon. Edhe nëse niyetin e ki të mirë. Pse? Se Allahu inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Se Allah Azza wa Jall është i mirë, Allah është i pastërt dhe nuk e pranon vetëm sa ata që është e mirë dhe është e pastërt. Pra niyeti, qëllimi i mirë me diçka që Allah Azza wa Jall e ka ndalu, e ka bu haram, nuk ka vlerë niyeti. 2. Veprat e mira. Adhurimet që i don Allahu Dhul Jalal. Vepra që i don Allahu Dhul Jalal që na mundohemi mi bë. Dhe këtu patjetër duhet mi bë për hir të Allahut, po ashtu me një vepër të mirë mundemi me pas edhe niyete të shumta. Shembull, sot dita e xumon. Prej shtëpis e kena bon niyet për shkak se on ditë e xumon ja mu pastru. Sa sunneti Muhammedit a.s. është tradit që na ka mësu Muhammedi a.s. me niyet të mirë, mu vesh me roba të mira, mu parfimos, mi llogarit hapa duke shku në xhami, që Allah Azza wa Jall për çdo hap ta shlin një mëkat, ta jep një sevap, pastaj më arë mi fal 2 rekate, pastaj mi dërgu salavat Muhammedit a.s. pastaj me përmen Allah, pra shikoni me një adhurim, me një vepër, mundesh mi bo shumë niyete të mira që Allah Azza wa Jall për të gjitha të shpërblen. Edhe pjesa tjetër e veprave është punët e rëndomta, që i kemi gjatë jetës sonë, punën që e bajna, ushqimin që e hajna, gjumin që e bajna, pushimin që e bajna, e kështu me radhë që inshallah këto do të flas më vonë se
këto vepra që janë të rëndomta në jetën tonë të zakonshme kanë mundësi që me një jetë të mirë Allah Azza wa Jell me na i bo edhe adhurime, me na i bo edhe ibadete. Çfarë friti ka sinqeriteti? Sinqeriteti ka frite të shumta, ka dobi të shumta. E para prej tyre është që Allah Azza wa Jell me sinqeritet e pranon veprën, kurse pas sinqeritet nuk e pranon veprën tonë. E që na veprojmë dhe mundohemi me bo punë të mira, dhe kjo punë e mirë për më pranue duhet më kanë e sinqert, dhe nëse është e sinqert e pranon Allahu Dhul Gjelal, që thot Muhamedi a.s. Allah Azza wa Jell thot nuk e pranon veprën illa ma kana lahu khalisan, illa ma kana lahu khalisan wabtagha bihi wajha. Thot Allah Azza wa Jell nuk e pranon veprën vetëm se nëse është e sinqert vetëm për Allahun dhe don shpërblimin vetëm të Allahut. Kjo pra është friti i parë. Dobia e parë që ka sinqeriteti, që Allahu me sinqeritet i pranon veprat tona. E kur ti pranon Allah Azza wa Jell veprat tona, na ban për robërve të tij të devotshëm. E nëse Allahu na ban nga robët e tij të devotshëm, Allahu Dhul Gjelal ka me na dhon jetë të mirë këtë botë edhe ka me na shpëtu në ditën e Kiametit. Friti tjetër apo dobia tjetër që e ka sinqeriteti na ka tregu Muhamedi a.s. thot 3 gjëra. Nëse janë të një besimtar, të ai nuk ka xhelozi në zemrën e tij, nuk ka urrejtje edhe nuk ka mashtrim. Sot mas shumti që njerëzit kanë problem me zveti është xhelozia. Është urrejtja në mes veti dhe është mashtrimi edhe hilja. Sot nëse besimtari i posedon të reksi gjëra në zemrën e tij, Allah Azza wa Jell ja pastron zemrën nga urrejtja, nga xhelozia edhe nga mashtrimi. E para prej tinve është thot ikhlas, nëse thot sinqeritetin e ka vetëm për hir të Allahut Dhul Gjelal. Nëse veprat i ban vetëm për hir të Allahut Dhul Gjelal, pra ai i cili mundohet mi bo veprat vetëm për Allahun Dhul Gjelal, s'ka xhelozi në zemrën e tij, s'ka hile në zemrën e tij, s'ka mashtrim në zemrën e tij. Të ai i cili i këshillon presit e muslimanëve, i këshillon udhëheqësit e muslimanëve që ta kenë frikë Allahun Dhul Gjelal, që mos të bëjnë zullum dhe gjithherë të bëhen të drejtë, dhe 3, ai i cili gjithherë është i qëndrueshëm vazhdimisht rri me xhamatin, nuk ndahet prej xhamatit, nuk ndahet prej unitetit, nuk ndahet prej bashkimit të muslimanëve. Pra nëse besimtari ka këto 3 cilësi, është i sinqert në veprën e tij dhe i këshillon udhëheqësit e muslimanëve që ta kenë frikë Allahun Dhul Gjelal edhe të bëhen të drejtë dhe mos të bëjnë padrejtësi, dhe ai i cili vazhdimisht rrin me xhamatin, nuk ndahet prej muslimanëve, nuk ndahet nga uniteti muslimanëve, ky njeri është i sinqert, ky njeri nuk ka xhelozi në zemrën e tij, ky njeri nuk ka hile në shpirtin e tij dhe nuk ka mashtrim në zemrën e tij. Pra mos u tutni prej njeriu që është i sinqert. Mos u tutni prej njeriu që gjithherë qëndron zbashku me muslimanët dhe nuk ndahet prej tyre, dhe ai i cili i këshillon udhëheqësit e muslimanëve që ta kenë frikë Allahun Azza wa Jell, mos të bëjnë padrejtësi. Frit tjetër që e ka sinqeriteti, Allah Azza wa Jell me sinqeritet i ndihmon besimtarët,
ju jep fitore besimtarëve, sidomos ata të cilët janë të dopt. Thot Muhamedi sallam, innama yansurullahu hadhihi al-umma bi dhaifiha. Thot vërtet Allah azza wa jall e ndihmon këtë umet me atë i cili është i dopt prej tyre. Çka don të thot i dopt prej tyre? I cili nuk ka përkraje. Është i drejtë, e ka frikë Allahun azza wa jall, mirë po nuk ka përkraje. Njerëzit i bajnë pa drejtësi. Thot Allah azza wa jall, me këtë njeri ka me ndihmue ummetin. Qysh? Thot me namazin e ti që e ban, me lutjen e ti që e ban dhe me sinceritetin që e ka. Dhe pa dyshim ai i cili është i dopt, është ma afër që të jetë i sinqert, sa është ma afër Allahu dhul xhelal. Zemrën e ka ma afër Allahu dhul xhelal, pra ai i cili është i dopt, s'ka fuqi, njerëzit i bajnë pa drejtësi, i bajnë zullum, mirë po është i sinqert. I lutet Allah azza wa jall duke fal namazin. Allahu dhul xhelal ka me ndihmu ummetin me këta njerëz. Allahu na ruajt nga zullumi i zullumçarëve, nga padrejtësia e të padrejtëve, dhe pa dyshim ato vëllezër që tash i shohmi që janë shumë të dopt dhe çfarë padrejtësie po ju ban bota, binduni që me namazin e tyre që e bajnë, me lutjet e tyre që i bajnë ato fëmijë, ato pleq dhe ato gra, Allahu azza wa jall ka më ndihmue. Dhe ka më ndihmue shumë shpejt dhe shumë fort. Allahu dhul xhelal, Allahu na bo për atyre që spaku, edhe na bajna lutje bashkë për ta që Allah azza wa jall t'i ndihmoje. O Allah, ndihmoj ati i cili është i dopt, ati që i bëhet pa drejtësi, ndihmoj ja Allah. Amin, amin, amin. Fryt tjetër që ka sinceriteti, Allah azza wa jall me sinceritet t'i fal gjunohet. Nëse pra edhe një vepër të vogël e ki bo për hir të Allahut, Allahu t'i fal gjunohet. Thonë selam, një njeri thët ka qenë duke kalu rrugës, edhe e ka pa një penges në rrugë, që ka dal një deg e një lisit, edhe i ka pengue njerëzit në rrugë. Thët e ka largue atë degën, e ka thi, dhe ka thonë, po e largoj që mos t'i pengoje njerëzit. Dhe këto e ka bo për hir të Allahu dhul xhelal. Thët, po e largoj që me alirue njerëzve rrugën. Dhe gjithherë kështu duhet jemi model, duhet jemi shembull, ti pastrojna rrugët tona, ti pastrojna sokaket tona, se Allah azza wa jall na jep shpërblim. Thët, për këtë vepër që ishte i sinqert, vetëm një deg të kranës, të lisit që e largoj, mos mi pengu njerëzit, thët Allahu ja fali gjunohet. Allah azza wa jall e fali. Pra me një vepër të vogël ka mundësi që neve Allahu dhul xhelal me na fal. Edhe të mundohemi gjithherë, çdo punë edhe nëse është e vogël, nëse na doket në pamjen e tonë e vogël, të Allah azza wa jall ka vlerë të madhe nëse e bajna për hir të Allahut dhul xhelal. Po ashtu, fryt tjetër, dobi tjetër që ka sinceriteti, Allah azza wa jall të liron prej sprovave. Çdo njeri prej neve ka sprova, ka telashe, ka probleme. Shikone më herët, po e përmeni vetëm shkurt, se e kum përmeni më herët edhe gjatë. Kanë qenë 3 persona që e kanë bon një udhtim në kohën e më hershme, edhe duke udhtue janë nalë me pushue me një shpel, dhe në moment është rrokullis, një shkëm një gur, dhe e kanë zanë derën e shpelës. S'ka mundësi me dalë, s'ka telefon, s'ka rjet, s'ka internet, njerëzit se din ku janë, edhe janë ndërzu për vdekje. Mirë, po çfarë bëjnë?
thot nuk ka mundësi që neve me na shpëtuen nga kjo krizë, nga kjo sprov, vetëm se veprat tona që i kina bo për hir të Allahut. Edhe sicili prej tinve i kthehet Allahut me lutje dhe duke thonë: Ja Rab, unë e kum bo filan veprën e mirë. Nëse e kum bo për hir tonën, ma liro, na i liro pak që të dalmi. Guri lëviz pak. Edhe i dyti ban këtë lutje: Ja Rab, unë e kum bo filan veprën, edhe jam mundu me bo për hir tëndin. Nëse këtë e kum bo me sinceritet, na liro. Edhe pak lëvizi guri. Pastaj e bërja dhe i treti: Ja Rab, unë e kam bo filan veprën, që ja mundu me bo për hir tanin. Nëse kam qeni sinqert, na liron nga kjo krizë, sprov që jemi, dhe u largu e guri. Pra shikoni, nëse na kam do ndonjë sprov, te lash e ran, i lutemi Allahu Dhul Gjelal. Bile dietarët kanë thënë, është mirë që çdo besimtar me pas ndonjë vepër të mirë të fshet, që nuk e din askush pos ti edhe Allahu. Dhe këta me rujt në kohën e krizave, me rujt në kohën e sprovave, duke i lutë Allahut, kur të kesh ndonjë sprovë: Ja Rab, e di që filan veprën e kom bo për hir tanin, nuk e din askush pos ti dhe pos meje, pasi që unë jam sprovue, më liron nga kjo sprovë. Ma letësoha Allah sprovën, Allah Azza wa Jell pa dyshim se ka mu përgjigj nëse jemi të sinqert. Po ashtu, dobi tjetër që ka sinceriteti, ti largon vezveset, ti largon iluzionet, ti largon citjet. Shumë njerëzit sot kanë probleme me vezvese, kanë citje. Thot një dietar, Ebu Suleiman Darani, Allah më shiroftë, kur robi të bëhet i sinqert për hir të Allahut Azza wa Jell, kanë mi ju ndërprej vezveset, kanë mi ju largue citjet e shejtanit dhe kam ju largue si e fatësis. Se shejtani, qysh kemi përmendur dhe më herët, ka thonë unë, s'ka munal, deri sa mi deviju të gjithë, pos ata të cilët janë të sinqert. Pra nëse në vepër je i sinqert, shejtani nuk ka mundësi që me ardhë edhe me të bo citje, me të bo vezvese, me të bo iluzione, me të bo budal, me të çorodit, me të larguar nga rruga e drejtë, me të bo që veten me mit, e kështu me radhë, pra për atë, bënë i sinqert, për hir të Allahu Dhul Gjelal, e largon shejtanin, i largon citjet e shejtanit. Allah na ruajt. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Po ashtu, dhe me këtë po e përfundoj, frit dhe dobi tjetër që ka sinceriteti, me sinceritet Allah Azza wa Jell të jep mprehtësi, të jep mençuri, të jep urtësi. Thot një dietar, Allah qoftë i kënaqur me ta, Allah më shëroft me kul, thot nëse dikush nga ju o besimtar 40 dit është bo i sinqert, apo thot nëse një besimtar 40 dit është bo i sinqert, vetëm thot se e sheh nga zemra e ti, nga gjuha e ti, dalin urtësit e mençurive. Pra, kjo don të thot se çfarë anësie ka sinceriteti, që në çdo ditë, në çdo kohë kena nevojë më kon të sinqert. Pra nëse do me kon i urt, nëse do me qeni mençur, me pas urtësi, bëhu i sinqert. 40 ditët, nëse bash i sinqert, vetëm se e sheh se nga zemra, nga gjuha, kanë me dal burime të urtësive, mençurive, që Allah Azza wa Jell ka me dhonë sukses. Allah na dhon sukses dhe na boft inshallah të sinqert. Prap me lejen e Allahut vazhdojna me këtë temë, ligjëratën e ardhme duke fol për sinqeritetin. E kuli qauli hadha astaghfirullah li wa lakum.